Kënga e famshme e John Lennon dhe Yoko Ono's Imagine është projektuar në ndërtesa të ndryshme në mbar botën për të shënuar 50 vjetorin e publikimit të saj. Nga dhoma e përfaqësuesve në katedralen e Shëmpalit në Londër deri në Times Square në New York, fraza "Imagjinoni njerëzit që jetojnë në paqe" ka rezatuar në ekranet gigante. Lennon publikoi albumin Imagine më 9 shtator 1971 dhe kënga me të njëjtin titull është konsideruar ndër më të mirat e të gjitha kohërave. Johnny do t'i kishte pëlqyer kjo. Imagine portretizon atë në të cilën besonim të dy bashkë aso kohë, tha Yoko Ono në një deklaratë. Ajo u shpreh se beson ende në përmbajtjen e këngës, pasi ndjesia që ajo përcjell sot është e njëjtë me atë të përcjell 50 vjet më parë. Titulli i këngës u shfaq edhe në Berlin, Tokyo, edhe në qytetin e lindjes së Lennon në Liverpool, ndërkohë një version i kufizuar i albumit Imagine do të dalë në shitje ditën e premte për të shënuar për vjetorin. And the world.